Ju përshëndes gjithëve vëllezër dhe motra Lurian, kënaqësi që ju shoh kaq të bashkuar sot, dhe më duket sikur Lura ka ardhur këtu sot në Tiranë. Dhe në fakt Luras kanë qenë gjithmonë kryelar dhe e meritojnë ta bëjnë këtë takim këtu në Hotel Tirana. Në fakt nuk e dija për këtë takim, rastësisht me kolegun tim Agron Hoti, po vija nga Durrësi dhe mora vesh që Luras takohen këtu. Dhe unë duke ndirë vetën që jam Lura, se erdhave paftuar, sepse e di që Lura në çdo vend, në çdo vend ka një vend për mikun. Faleminderit për gjithë shka. Unë në Lur erdha djalë e i ka burrë. Dhe jo rastisht e fash këtë, sepse në Lur vërtet erdha e ri, por u poqa, me mendjen e mpret të Lurës, me burrnin dhe me bukën e asaj zone. Ndaj ju jam mirënjohës, dhe me krenari them që jam dhe për i Lure, edhe pse vendlinja është nga Sodomi dhe bulesa ime është Lura. Kam shumë miq këtu që janë dhe u gëzova që ju pash, sepse s'ka gjë më të bukur që në ditët e vështira ti shosh njerëzit e bashkuar. Ndaj ju për këtë meritoni 10. Nëse do ta krahasoj me futbollin, mendoj që Lura në dibër është Ronaldo dhe Messi. Nuk dua t'ju marr shumë kohë, se koha është e lurianëve sot. Unë jam pak për i Lure dhe shumë për i Lure. Dua t'ju uroj, t'ju përgëzoj, unë besoj shumë të kjo union. Kam një porosi. Uroj që kjo union t'jetë një faktor i madh për Lurën. Sepse, gjithë themi Lura është e bukur e dheut. Por për të bukurën investohet. Për të bukurën nuk në ngresohet. Nda ju uroj të bëni faktor që Lura të meritoj dhe mendjen e çdo qeverie, çdo partije dhe çdo shoqate ndërkombëtare. Sepse Lura meriton të jetë Lura, jo Lkura, po të jetë Lura e bukur e Shqipërisë, edhe e Ballkanit. Ju përshëndes, besoj shumë, unë besoj tek ta njerëz, sepse i njoh të gjithë, dhe edhe pse kanë patur ofiqe në jetë, kanë betur thjesht. Unë Abaz Dedën e kam shumë me makinë në shpinjë ditë, se s'kishte makinë. Kryetari gjykatës, gjitha ato vite, para janë njerëz thjesht. Besoj te Guranit, te Gjergjit, te gjithë ju që jeni, sepse jeni djem të Lurës dhe më shumë se ju se do askush tjetër Lurën. Letrat pastaj është punë tjetër, punë gjykate. Për mua letra më e madhe është bashkimi lurianëve sot. Kjo është gjë më e madhe. Ky është misioni më i madh juaj. Ju uroj të jeni gjithmonë bashkuar dhe ju pafsha mirë gjithë jetën. Në fund, një homazh, më falni, e kam patur në zënës dhe mik, nuk kemi një djalë të mirë të Lurës, na ka munguar Artan Cuku. Një duartrokitje për pavdekësinë e tij.